Kush do t'jetë finalisti i parë i Big Brother Kosova VIP 4 do të mësohet sonde dhe mësimi do të bëhet midis dy banorëve që do të shkojnë në studio ose nëse do të shkojnë më shumë se 2, 4 apo 5 ata që janë në këtë garën ku njëri prej tyre do të lërë shtëpinë nisur nga darka e të nominuarve, ajo që tregoj një tjetër qasje, që tregoj një tjetër ndryshim, që ka një lloj rilindje dhe një lloj metamorfoze në lojën e saj, është padyshim Benita, ndryshe siç ishte fillim që ishte më gangsta, më ngacmuese, më provokuese, ka treguar një anë tjetër të saj, ka reflektuar dhe ka nxjerrë më të mirën duke u shkrirë tani më me këtë format, me të gjitha situatat, qëndrimet që ajo ka, e shikoj më të pjekur, më të korrigjueshme në disa veprime dhe më të qëndrueshme në disa sjellje karshi Klodit, ku nuk ka egzageruar një lloj afirmiteti fizik me të pse ky fundit ka të dashurën jashtë, ajo ka shprehur pëlqimin e saj, ka bërë ato situata qoftë edhe për kuadër të lojës, por që i kanë pasur lezet të gjitha veprimet që kanë bërë në syrin tim dhe nuk ka egzageruar ndonjë gjë siç ka bërë të tjera që i kanë shkuar në krevate, e kanë prekur, e kanë pasur këtë lojën e intimitetit që për mua duhet të jetë midis dy partnerëve, jo midis dy shokëve. Sidoqoftë një zarf i zi pritet që të çelet dhe të gjithë syt janë se çfarë vendimi ka marrë vllai i madh duke parë të gjithë situatat e 2 ditëve të fundit ku në kryeqendër të diskutimeve vijon të mbetet Labi dhe pse mbrëm në darkën e të nominuarve se kush do të jetë finalisti i parë dhe kush do të dalë nga shtëpia, kishte një qasje më qytetare, më me edukat, me banorët, më i mirësjellshëm, sigurisht një vetkontroll që ai është dashur ta bëj për shkak të gjithë situatave degraduese që ka pasur orët e fundit, po edhe ditët e fundit, me një sjellje të dënueshme që i kam thënë dhe nuk dua të bëhem i përsëritur, ku banorja që mori pyetje se çfarë lloje ke bërë ti në shkosh në ditën e 90 gati që shkojnë banorët edhe ti bëhet kjo pyetje nga publiku siç ishte për Dolçen, për mua, nëse do të isha banor nuk do ta kisha pranuar këtë lloj loje vetëm duke shfaqur një pjesë timen shumë minimaliste siç e ka shfaqur Dolçe, duke vallëzuar dhe duke pasur flirte me 2 djem në atë shtëpi dhe prandaj mendoj që ajo do të dalë sonde në shtëpi. Sa i takon të tjerëve, Klodi ka një mbështetje në rrjetet sociale, jam shprehur, nuk e di nëse e ka edhe në vota, pra në para. Ludoli thonë që ka pasuri dhe do ta shkrijë për ta fituar, ndërkohë një të njëjtë thotë edhe Labi, dhe pse në mënyrë të çuditshme një herë thotë që çmimin e madh do ta çojë tek familjet apo tek jetimet, ndërkohë të gjithë e dimë që i është qepur Elionës sa është futur në shtëpi dhe ka pasur një lojë jo shumë të ditetshme me të duke goditur apo dhe duke hedhur balë mbi familjen e saj, siç ishte deklarata për babain, edhe pse ky fundit për mua nuk ka treguar ndonjë etik në pjesën kur ishte në atë live-in që thoshte ka dhe bullgar e nuk di se çfarë flasin atë shtëpi dhe kishte për Labin, por sidoqoftë provokimet e Labit janë të shumta, nuk janë të pakta, por nga ana tjetër ai ka duruar dhe show në këtë spektakël, siç ka duruar dhe Treshi për sheshi që dje kishin një lloj strumbullarërie midis Klodit, Londrimit dhe Elionës, por më së shumti midis Klodit dhe Londrimit, ku për herë Klodi del ai një lloj viktime që thotë ju më doni të keqen mua, ju nuk më doni të mirën, kur Londrimi është qëndruar më korrekt në këtë raport, nuk është e ka abuzuar apo që t'i dalë kundra, ende Klodi i bie çekanit në atë pyetje që e ka pyetur Londrimi pas 2 muajve në lidhje me orientimin e tij, dhe për mua është e tjerët i biesh po të njëjtit vend situatës siç e ka bërë Klodi me Londrimin, duke i thënë që nëse ti do të më kishe mik do të më bëj atë pyetje, por duke marrë të gjithë ngarkesën që ka pasur Londrimi, që çdo banor që u fusti i specifikonte pikërisht të panoramën e se si shihen apo si janë parë jashtë, që a kanë apo nuk kanë diçka, apo luajnë apo nuk po luajnë, në mënyrë momentale mund të vinë në një moment dhe pyeti nuk e di pse ka bërë aq shumë tragjike dhe shikon si një lloj arme për të nxjerrë veten si një lloj i lënduari, dhe që Londrimi dhe Eliona karshi Klodit janë më të këqit, edhe pse brëm në mesnatë kishte një lloj përqafimi midis Elionës dhe Klodit, ndoshta për të shëshuar të gjithë debatet që kanë pasur që pas dasmës, se nuk i kanë pasur të pakta, por të shumta midis njëri tjetrit. Kjo është për efekt edhe të lojës, të situatës, të momenteve ku janë dhe të një finaleje që nuk ka vend për të gjithë.
Ishte Aurora që nisi fillimisht këtë debatin që përfshiu Klodin dhe Londrimin, e ishte si një lloj nxitse dhe ka treguar që është një lojtare me bagazh për të krijuar debate, për të hapur polemika, dhe pse është futur vonë, kjo nuk e ka stepur atë që të shkrihet me banorët aty, dhe pse më duk paksa tendencioze e gjithë qasja e saj kundër Londrimit, duke thënë që ti i afruar ndoshta për të mirën tënde, pra që më ke përdorur, dhe nuk është në karakterin e Londrimit në ato që keni parë që të përdorë njerëzit. Ai ka pasur shumë raste në dorë për të përdorur gjithë secilin banor aty brenda, se ka treguar që e ka atë bagazhi dhe ka atë zgjimin për të bërë debate dhe për të agravuar, por është me këmbë në tokë dhe i kanë ndihmuar sa herë ata kanë pasur nevojë, dhe pse të tjerët në raste të shumta banorë të tjerë nuk e kanë ndihmuar, dhe gjithë secili në ato shtëpi tregon vetë, dhe për mua të tregosh vlera mbështetëse, njerëzore, miqësore është shumë e mirë, edhe pse kjo ndoshta mund të penalizoj paksa, se vjen një moment ku ti nuk mund të thuash diçka, por nëse je realisht i drejtë me atë tënde dhe ndjen që je i sinqert dhe që nuk e ofendon, nuk e gjykon, nuk e paragjykon apo nuk e cënon, patjetër që vjen dhe momenti që i thua të gjitha gjërat apo pa kënaqësitë, siç ishte në rastin konkret në orët e fundit midis Klodit dhe Londrimit, që siç e theka për mua, Londrimi është më i pastër, më transparent dhe më real në këtë raport, se Londrimi është ajo shkalla ku të dy Klodi dhe Eliona janë mbështetur për të ecur në këtë lojë e Big Brotherit, duke marrë nga gjithë energjia e tij dhe duke u mbështetur në krahët e një lojtari që ka marrë vëmendje dhe ka simpatinë e madhe të audiencës dhe të publikut, dhe që shihet si një pretendent për ta fituar Londrimi këtë edicion të Big Brother Kosova VIP 4. E sa i takon pesë që janë në këtë televotim se kush do të shpallit finalisti i parë, për mua Dolce Del. Labi është në ato pikpyetje dhe në ato dilemat e një lojtari që ka degravuar, ka sharë, është futur në familje, ka njëllosur, ka baltosur dhe ka lozur keq, pra është i cekët si lojtar, nuk ka shumë diapazon, ndërkohë që për Klodin ka shprehur shumë herë simpati dhe një lloj mbështetje dhe duke e parë si një lloj fituesi, ndërkohë që për sot ai tha që ata që do të falen do dalin në protestë për Klodin, por nuk po e shikojmë që kanë dalë në protestë për Klodin, do thotë që thirrja e Labit ka qenë thjesht qesharhake dhe e pa vend dhe e pa kuptueshme dhe pa e nevojshme. Sa i takon Ludolis, ka qenë më së shumti opinionist me ato opinionet, është treguar vetëm një anën e tij që vetëm flet, jep komente, jep analiza në pak lojra që ka bërë dhe nuk ka qenë i shkrirë për audiencën në situata të tjera, dhe pse pati një lloj provokimi fillimisht me Albën që u shqip pasi një lloj kimie që mund të ishin të çifte, dhe pse ky ka shprehur që ka dikë jashtë, pra nuk ka guxuar, por se të tregohet një lloj analitiku apo edhe një lloj opinionisti në atë shtëpi. Banorja tjetër Benitën e thash që padyshim mund të shpallet edhe finalistja e parë. Sa i përket Klodit, është një djalë që ka fituar simpati me lirshmërinë dhe karizmin e tij, që e ka të fituar nga formate të tjera në Itali, ku i kanë dalë dhe video që pas ka dalë nudo, dhe kjo nuk është ndonjë gjë shumë për të komentuar, se e nxorr se ku ishte shenjtor në shtëpinë e Big Brotherit, por që ka marrë një lloj deliri mallështia dhe një lloj arrogancë që në shihen time nuk më pëlqen. I dua njerëzit më në këmbë në tokë, më real, dhe jo me një lloj fadulloku, se ata që kanë pasur këtë nuk është se kanë një lloj simpatie edhe në publiku i do njerëzit më afër tyre dhe jo sa më larg që të duken të paprekshëm. Betet dhe të gjithë jemi me sy nga Prime i sotëm për të mësuar të gjithë këto pikpyetje, por më kryesore mos harroni të bëni edhe subscribe kanalit tonë Kuajo në YouTube.